Vendimin e departamentit të shtetit për Ramiz Merkon e kanë komentuar edhe partit politike në vend. Si pas vëmëro dëpëmënesës, Shëbaja ka vërrejtur se zyrtarët e qeveris për ndërhyn në gjysor dhe për diktojnë gjukyme. Nga kjo parti theksojnë se kjo është shuplak për LSDM-n dhe BDI-n. Vëmëro të pëmënej gjatë 6 viteve të fundit vazhdimisht ka reaguar ndaj përfshirjes të pushtetit në procese gjytësore dhe partizimit dhe politizimit të organeve të drejtësisë. Pothuajse çdo raport nga departamenti i shtetit vëren korrupsionin dhe kriminalitetin nga zyrtarët qeveritar. Kjo është vetëm një arsye pse BDI duhet të shkojë në opozitë. Për këtë çështje ka reaguar edhe kryetari më i ri i koalicionit të qeverisë, Kreu Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, ai ka kërkuar edhe dorëheqjen e mënjëhershme të Ramiz Merkos. Ky përcaktim i sotëm është një sinjal që ka potenciale për të rikthyer shpresën në Maqedoninë e Veriut. Nga sot, SBA-t dëshmuan se askush nuk është i paprekshëm. Përgëzojmë ambasadoren për konsistencën e saj dhe paralajmërimin se do të ketë përcaktime tjera gjatë këtij viti. Korrupsioni duhet të ketë pasoja, por shpalljet non grata nuk mjaftojnë. Dorëheqje sa më të shpejt për Ramiz Merkon, ka kërkuar edhe Lëviza Besa. Si pas tyre, qeveria nuk është asgjë më shumë përveç se një qeveri e krimit dhe korrupsionit. Vënja në listë të zezë e kreut të strugës Ramiz Merko është shembulli tipik i funksionarit të BDI-së të udhëhequr nga Artani dhe Aliu. Besojmë fuqishëm se ky është vetëm fillimi i demaskimit të korrupsionit dhe funksionareve të inkriminuar të BDI-së. Presim që kjo listë ditëve në vijim të plotësohet me funksionarët që kanë keqpërdorur dhe keqpërdorin fondet vendore dhe të huaja në emër të investimeve. Ndërkaq, për partin Alternativa, kjo nuk është as risi e as befasi, pasi si deklaron sekretari organizativ i kësaj partije, Zeqira Ibrahimi, Ramiz Merko është vetëm një fije në rjetin e matë e merimangës së korupcionit, që për 20 vjetet e kaluara e ka krijuar BDI-a. Ndalimi për të hyrë në SBA për zyrtarin e lartë të BDI-s nga Struga, që aktualisht është edhe kryetari komunës së Strugës, kjo për shkak të korrupsionit dhe përzierjes së tij në gjyqësor, për ne është edhe një dëshmi më shumë, sepse duhet të insistojmë e të këmbëngulim që të pranohet propozim amendamenti ynë për sankcionim kushtetues që lëndët e korrupsionit të mos mund të vjetrohen kur. Ky skandal e shpjegon edhe arsyen se pse BDI-ja e LSDM-ja refuzojnë ta pranojnë këtë amendament. Nga kjo parti gjithashtu theksojnë se presin që Prokuroria Publike dhe Ministria Punëve të Brendshme të marrin masa, ndërsa sipas Zeqira Ibrahimit, BDI-ja të jap llogarise deri kur e ka ndërmend të qeverisë me korrupsion e abuzim me drejtsinë dhe këtë ta shes me nota patriotike.